Përderisa ekziston dreqi, djalli, e kryeplaku i tyre dhe kryesori i tyre Iblisi, ekziston edhe keqja, në mesin e saj ekziston edhe magjia. Është një derë e sherrit që e shfrytëzojnë shpirt ligët, zemër prishurit, për t'ju bërë njerëzve keq. Pastaj në fund, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas. Këto dy sure kanë zbritur për më narujt i madhë zët prej sehrit, prej hasedit. Dhe sehirit janë hak. Për diri sa dreqë është hak. Dreqë është hak. Hak dhe më thonë ekziston. Dreqë ekziston. Sa her djetër her i madhë Allah ka përmen dreqën e malkuar në Koran. Për diri sa ekziston dreqë djalli, e kryeplaku i tyre dhe kryesori i tyre Iblisi. Allahu mallkoft. Ekziston edhe keqja, në mesin e saj ekziston edhe magjia. Magjinë Allahu ka përmendur në Kur'an. E ka përmendur në surën Al-Baqara. Të një ngjarje mes që ka dërguar Allahu dy melaqe, në kohën e Sulejmanit a.s. Harut e Marut. Ka përmend në surët Araf, ka përmend surët Taha, surët Shuara, Kasas, në shumë tregime, në shumë surë, kur flet për Musën a.s. respektivisht për magjistarët të cilët i kishte Firauni, magjistarë. I kishte Firauni, edhe që Firauni mallkuar, kur nuk mujti me mujt Musen, me fakte, me debat, në debat, me fakte, me argumente, deshi të shfrytëzoj si armë magjistarët, në mënyrë që në përmjet tyre, ta sfidoj, ta pashtroj, ta mundë Musen dhe Harunin. Dhe atë në shesh, para njerëzve. Dhe këte ka përmen Allahu disa harë në Kur'an. Pastaj në fund, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas. Këto dy sure kanë zbritur për më narujt i madhë zët, prej sehrit, prej hasedit. Më narujt për të këqija. Pra, sehri është hak. Por nëse musliman e dimi se pa tha Zotis bëhet kur gjo. Pasaj në hadithë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me dhjetra, dhjetra hadithë ka cek sehrin. Ndërto në hadithën i teku sebal mu biqat, hadithën në Bukhari dhe në Muslim, ruajuni, largajuni, 7 mkatëve shkatë ruse, e ka konsideruar mesin e tyne, e shirku, o sehru, sehrin. Sehre ka konsideruar për 7 matëve shkatëruse. Kështu që sehre është hak, por pëse është hak, nuk dhe të thëtë që tanëve në prekë. Ja, ma qëfar. Ja, ma qëfar. Ashtë një derë e sherrit, që është shfrytëzojnë shpirt ligët, zemër prishurit, për t'ju bërë njerëzve keq, për të shqetësuar njerëzit, duke kërkuar ndihme prej shejtanëve. Tani, ajo është një lloj smundje, konsiderohet, psiqike, zakonisht, është spru për këta që ka goditur, është bela dhe ngarkesë, për atë që ka qitë këtina që bo se bep. Në gjaj shumë, sikur se dikush ta bëndu një kurth, dhe ti ka mundësi bjen atë kurth, ka mundësi nuk i dështën ati kurtha dhe nuk bjen t'in te. Ka mundësi. Andaj ne i besojmë, të së është në Koran ke i besojmë, po.